Situatat e vështira në për të cilat shoqëria jon ka kaluar dhe po kalon kohët e fundit, duket se gjithnjë më shumë po nxisin frymën e solidaritetit për të tjerët. Nuk janë të pakta rastet kur grupime të ndryshme, njerëz të bizneseve apo dhe individ të thjeshtë kanë ndërmarrë nisma nga më të ndryshmet për të ndihmuar të tjerët. Filantropia e gjatë viteve të fundit është parë si një tendencë në rritje ku të gjithë po ndërgjegjësohen se dhe një gest i vogël mund të ketë një vlerë të madhe për dikë tjetër që është në nevojë. Pikërisht për të sjellë në vëmendje të publikut individë biznese që me punën e tyre kanë ndihmuar për përmirësimin e cilësisë së jetës në shoqërinë ku jetojmë, do të flasim sot në studio, një bisedë që vjen pas një jave të kushtuar filantropisë, i treti edicion i këtij lloji në Shqipëri dhe kemi të ftuar në studio zonjën Konstantina Këruti, menaxhere e programit. Përshëndetje, mirë se na erdhe një herë. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Faleminderit për ftesën. Është gjithmonë kënaqësi që të jem pranë RTS-s dhe të kem mundësi për të folur për nisma të tilla. Po sigurisht sepse në fakt të japësh është një gest i madh dhe nuk e bën kurrë. E kemi kuptuar të gjithë që poqëse nuk jep, shoqëria nuk ecën përpara dhe njerëzit nuk mund të zhvillohen dhe të japësh do të thotë kesh një zemër shumë të madhe dhe të zhvillohesh vetë, po dhe të duash të zhvillohen të tjerët. Megjithatë, le të flasim konkretisht për javën e filantropisë, që është një aktivitet që vjen pas një pune 12 vjeçare të partnerëve Shqipëri për promovimin e aktivitetit filantropik. Ideja është të sjellë në vëmendje të publikut ata që kanë dhënë apo japin kontribut në përmirësimin e cilësisë së jetës në shoqërinë ku ne jetojmë. Pra, tani, pyetja e parë, sa e rëndësishme është të rritet ndërgjegjësimi në këtë aspekt? Ashtu si kundur e thate dhe ju, ne kemi tash një pun prej 12 vitesh që punojmë në fushën e aktivitetit filantropik, pikërisht për të rritur ndërgjegjësimin në rast të parë, por edhe për të bërë publike disa modele pozitive, kryesisht të individve dhe entiteteve private të cilat kanë mundësi mjete monetare për të ndihmuar ata të cilët janë më në nevojë. Dhe mund do të veçoja dy karakteristika shumë të rëndësishme pse është ky aktivitet duhet të nxitet dhe të zhvillohet edhe më tej. Së pari lidhet me bërjen publike të kauzave dhe çështjeve për publikun. Ne kur e nisim të rrugëtim para 12 vitesh, e nisëm ku filantropia ngatroi me filaterinë. Që janë dy gjëra të ndryshme. Filateli është tjetër gjë, filantropi është tjetër gjë. Pastaj kishim biseda të tilla bamirësi, që është përsëri ndryshe nga bamirësia, sepse bamirësia është diçka që jepet në moment, ndërkohë që filantropia është një aktivitet i cili është afatgjatë, kërkon ndërhyrje afatgjatë dhe është i planifikuar. Pra nuk është diçka që ndodh për momentin, okay, ashtu siç ndodh një bamirësi aty për aty, por është diçka që ndodh në një afat kohë. Një formë institucioni, pra është institucionalizuar. Dhe në këtë aspekt është shumë i rëndësishëm për të promovuar raste të tilla, është shumë i rëndësishëm për t'i dhënë mirënjohjen atyre individëve dhe entiteteve të cilët bëjnë një aktivitet të tillë. Dhe nga ana tjetër, filantropia është si një magnet, pra bën bashkë individ, edhe ata të cilët nuk kanë mjete monetare, po duan të japin punën e tyre, kontributin e tyre vullnetar për një çështje të caktuar, ashtu si bën edhe bashkë organizatat e shoqërisë civile, bën bashkë bizneset për të mbështetur kauza të ndryshme sociale dhe për të mbështetur një të mirë publike, pra për të pasur një jetesë sa më cilësore të komuniteteve. Tani, ju thatë që keni shumë vite që realizoni këtë aktivitet që e bëni me shumë dashuri. Edicioni i tretë apo jo? I tretë. Java filantropisë është edicioni i tretë. Po, a është rritur ndërgjegjësimi? Pra ka nga viti në vit njerëz që duan t'i bashkojnë këtyre nismave, se kjo besoj është e rëndësishme. Në fakt po, unë mund ta them, kjo ka disa arsye. E para ka të bëjë dhe unë dua t'ju shpreh mirënjohjen juve medias që bën publike raste të tilla dhe promovon figura të tilla për të nxitur këtë lloj aktiviteti. Së dyti ka të bëj me faktin që pandemia, ashtu si kundër edhe tërmeti viti 2019, për këtë është edicioni i tretë, ka nisur me tërmetin, pandeminë, nuk si shtysa më e madhe që njerëzit kuptuan që duhet jemi këtu për njëri tjetrin. Absolutisht. Dhe jo vetëm në Shqipëri, po kudo në botë situata të tilla bëjnë bashkë njerëz dhe rrisin solidaritetin ndërmjet për të ardhur në ndihmë atyre komuniteteve të cilët janë më të prekura nga këto situata.
Por ne me një monitorim që kryem monitorim ditor të aktivitetet filantropik për mes medias që pre vitit 2015, ajo që farë kemi parë një trend rritës të këtij lloji aktiviteti dhe kryesisht kryet nga individët. Pavarësisht se në Shqipëri nuk ka incentiva fiskale, pra nuk ka nisma fiskale për të mbështetur këtë lloj aktiviteti nga individët, përsëri individët janë ata të cilët angazhohen për të bërë një vepër të mirë. Mirë, le shkojmë pak pikërisht te gjëja që sapo përmendëm. Tërmeti, pandemia, ky është edicioni i tretë, cili është fokusi i këtij viti, të themi në drejtim të filantropisë në Shqipëri. Në fakt, fokusin e këtij viti e kemi kanalizuar në dy shtylla kryesore. Shtylla e parë është mobilizimi dhe promovimi i nismave komunitare, të cilat janë nismat për komunitetin, por janë edhe nisma me komunitetin, pra përfshirja e komuniteteve në këto nisma. Ne kemi gati 3 vite që bëjmë një event që quhet Rath Dhurues, ku bëjmë bashkë në një sallë individ, përfaqësues të organizatave të shoqërisë civile dhe bizneset, të cilët kontribuojnë për 3 kauza të ndryshme sociale që paraqiten nga komunitetet lokale. Dhe brenda asaj salle zhvillojmë një tip ankandi ku secili individ mund të mbështesë qoftë në mjete monetare apo qoftë edhe në nëpërmjet shërbimeve të ndryshme, produkteve, shërbimeve, konsulencave të cilat jepen pa pagesë, bëjnë të mundur që të mbështesin këto nisma dhe ankandi ndodh në një mjedis dhe njerëzit socializohen, njihen me komunitetet lokale. Dhe njëkohësisht jemi duke punuar për të prezantuar një model të ri që ende në Shqipëri nuk ekziston dhe që quhen fondacionet komunitare. Fondacionet komunitare janë fondacionet të cilat janë ngritur në një zonë të caktuar gjeografike, që qeverisin nga vetë qytetarët, pra nuk janë si borde ad hoc që kemi ne, por janë nga ata që qeverisin nga qytetarët në mënyrë të tillë që ta adresojnë nevojat e tyre të komuniteteve lokale, duke bërë bashkë aktor, duke bërë bashkë edhe komunitetin. Sigurisht që nëse komuniteti bën një vepër të mirë, secili nga ne kur bën një vepër të mirë ndihet mirë. Madhëshim dhe kjo është më e mirë e mundshme. Tani kam një pyetje në fakt që ka të bëjë me individ apo personazhe. Duke marrë shembull nga bota, ne kemi personalitete apo miliarder, po themi të kësaj bote si Bill Gates, apo Ted Turner, apo Pierre Omidar, apo personalitete që vinë sa nga Microsoft, CNN, etj. Të cilët janë nga filantropët më të famshëm të botës dhe her pas here ne përballemi me investime shumë të mëdha që ata bëjnë dhe donacione pikërisht në këtë drejtim. A kemi individ në Shqipëri që përgjatë këtyre viteve kanë qenë vërtet aktiv dhe mund të konsiderohen pionierët e filantropisë shqiptare, ata që vërtet janë shtyllë rëndësishme? Hedora, ju e thatë vetë, pionierët e filantropisë. Ne kemi patur, kemi individ që kontribojnë për kauza dhe çështje të ndryshme sociale, dhe unë do ta hedh këtë vështrim historik. Ne kur filluam punën me filantropin, donim pikërisht të shihnim cilat janë rënjët e filantropisë. Nuk ishin diçka që po e prezantonim ne, dhe sigurisht bëm një ulumtim për të parë një vështrim historik të këtij aktiviteti filantropik. Dhe aktiviteti filantropik në Shqipëri daton që në mesjet. Pak kush e di, të gjë, po daton që në mesjet. Dhe ne gjatë javës së filantropisë kemi promovuar dy pionierë të filantropisë, pra që nuk jetojnë më, por që kanë dhënë kontribut për zhvillimin e shoqërisë, nismëtarët. I pari është Tef Pogu, i cili është një shkodran i cili ka dhënë kontributin e tij gjatë vitit 1920-1944, pikërisht për të ardhur në ndihmë zhvillimit ekonomik dhe arsimit në qytetin e Shkodrës, duke ndihmuar shkollat Filip Shirok në Shkodër për të pasur mundësi edukimi të rinj, zhvillimi, dhe njëkohësisht në ngritjen e fabrikave dhe mencës së parë për ata individë të cilët ishin pa përkujdesje, pra për të ardhur në ndihmë. Dhe i dyti është Ali Biçakçiu, mbaron në njerëz më surprizuar, a jeni një popull i jashtëzakonshëm. I dyti është Ali Biçakçiu, edhe ky pas vdekjes, mund të them ky është rasti i parë filantropik në Shqipëri që të gjithë pasurinë e tij ja ka lënë si trashëgimi zhvillimit të arsimit në vend. Nga Elbasani. Dhe me rënjë të jashtë nga jugu dhe kemi dhe nga jugu. Kemi dhe nga jugu. Po në kohët moderne, cilët janë, a mund të përmendi emrat tani dhe njërës të cilët kanë? Absolutisht. Unë do përmend ata individ të cilët janë heronjë të heshtur, po ne përgjatë 10 viteve kemi organizuar çmimin e filantropis, si shën mirënjohje dhe falenderimi për këta individ dhe për kompani të cilët kontribuojnë në të mirë të shoqërisë. Një ndër rastet
që kujtoj është zonja Violeta Volumi, e cila ka ngritur infrastrukturën e parë e librit audio, duke ardhur në ndihmë të gjithë shqiptarëve, si brenda ashtu edhe jashtë vendit, por njëkohësisht edhe për ata të cilët nuk kanë mundësi të shikojnë, që nuk shikojnë. Pra ka ngritur infrastrukturën e parë në Shkodër, e cila ka qenë çdo gjë, ajo është mësuese, por ka qenë çdo gjë e bërë nga vullneti i saj për të pasur këtë mundësi. Mund të përmend Suela Balën, nuk e di, Biblioteka Lëvizëse ka qenë një ndër nismat që është marrë fillimisht në Lesh, pikërisht për të ardhur në ndihmë fëmijëve dhe të rinjve të zonave rurale, duke qenë më pranë me librin. Dihet që tani këto kohët kompjuterat, celularët, janë pjesë e teknologjisë kanë ndikuar. Por Suela mendoj që pasja e prekja e librit është diçka mjaft e dyer dhe letër si tjetër mbi gjithë. Është vërtet, ani ju edhe më përpara përmendët që ata që kishin qenë realisht filantrop kishin investuar shumë në arsim, po të fusha të tjera, jam kurioze të di. Mjekësia për shumë se ne folëm për tërmetin, do nga më kuriosore të jashtë sidomos. Folëm për unë nga, përsëri do jap të dhëna nga monitorimi e aktivitetit filantropik, gjatë kohës, normalisht du janë fushat kryesore në cilat mbështetet. E para janë zbutja e varfërisë dhe dyta është integrimi i grupeve të marginalizuara. Pra janë dy ndër fushat. Kur flasim pastaj për pandemi, sigurisht fusha e shëndetësisë gjatë vitit 2020 ka qenë një ndër fushat të cilat ka pasur aktivitet më të lartë filantropik për të adresuar edhe nevojat emergjente që ka pasur sektori shëndetësisë. Apo gjatë kohës tërmetit të nëntorit të vitit 2019, mund të themi ka qenë viti ku ne kemi arritur që të gjurmojmë numrin më të lartë të dhurimeve, sigurisht solidariteti për t'i ardhur në ndihmë atyre familjeve që fatkeqësisht humbën njerëz, por edhe që humbën shtëpitë, mundësitë për të ofruar shërbime psikologjike për ato kanë qenë përsëri një nga fushat e tjera për të cilat është dhënë ndihmë. Sa është e përhapur fryma e solidaritetit në Shqipëri? Pra, të themi që ne të mos bëjmë filantropi vetëm në momentet e fatkeqësive të mëdha sepse përmendëm tërmetin, përmendëm pandeminë. Pra, sa kanë filluar njerëzit të bëjnë filantropin pjesë të jetës së tyre? Të lifestyle. Faleminderit shumë stafi. Shumë më pëlqen shumë që jemi të gjithë brenda kësaj dëshire. Është shumë tema e bukur realisht. Në vitin 2015, kur monitoruam vitin e parë, hulumtuam gjurma vetëm 200 raste. Në vitin 2021, që është raporti fundit, kemi 600 raste. Pra është trefishuar, po ta marrësh si trend të rritës. Dhe tash, tu janë faktor të ndryshëm, si që është ndërgjegjësimi që ka bërë media, tash njerëzit janë më të informuar se çfarë është aktiviteti filantropik, nuk ndeshim më këtë filaterin, por ndeshim realisht mënyrën se si mund të bëhen bashk për të adresuar këto nevojat komunitare dhe për të integruar këta njerëz të cilët e kanë vështirë të gjejnë një punë, të gjejnë një mundësi integrimi për jetën e tyre, një pavarësi ekonomike të tillë. Kështu që sigurisht që solidariteti është rritur, ka nevojë ende, siç e thash, për incentiva, siç kanë shtetet e tjera që nëse një individ duron, ke zbritje nga taksat, ke programe të tjera mbështetjen, në Shqipëri nuk ka. Vetëm duron. Ti bën filantropi, ti je, por nuk merr asgjë nga shteti. Sepse filantropia, më sa unë di, është një nga fushat e cila fare mirë jashtë mund konsiderohet dhe si një profesion më vete. Pra ka shumë personajë të cime nëse flasin për familjet më të mëdha të New Yorku, të Rockefellers, Vanderbilt dhe gjitha më radhë, në momentin që ti googlon dhe kërkon për emrat e tyre, dalin filantropis. Fondacionet. Filantrop. Jo filantacionet, vend individet e bëjnë që dhime vetë vete. Tu besoj që ka dhe janë pikërisht ato emra të cilët unë mendoj që përsa i përket mbulimit mediatik, Suada tha kjo është një temë shumë e bukur, jashtëzakonisht shumë. Dhe ajo që unë mendoj që duhet bërë akoma dhe më shumë është pikërisht që këto emra, jo për të marrë famë, për të lançohen për të qenë shembuj, sepse filantropët shqiptarë besoj që i njohin ato që janë pjesë e brendësisë aktiviteteve. Pikërisht, si në rastin tuaj, për shumë persona si unë, populli thjesht, rrallë besoj që i nje. Mund të njohja ato të cilët janë më të famshmi dhe ajo që unë di dhe këte e kam me fakte,
është që nga njerë filantropët më të mëdhenjë, ose ato që bëjmë më shumë, janë pikërisht njerëzit që ne i njohim më pak në shoqëri. Nuk janë personazhet publike që baptisin mediat edhe thonë bëra këtë bëra atë, ndërkohë nuk është se bëjnë shumë. Pikërisht. Pikërisht. Tash janë low profile. Edhe vetëm të shtoj diçka, pikërisht në javën e filantropisë, një fokus i veçantë i dytë është edukimi të rinjve. Po. Domethënë, duke nisur edhe me të rinjt, ne bëjmë leksione të hapura me student. Si mundesh ti që të bëhesh pjesë e ne bëjmë një konkurs të e quajmë konkursi i filantropisë për të rinjt, dhe kryesisht e bëjmë me gjimnazist. Dhe përmes pikturës, përmes videove, duke qenë që janë më të prirur drejt rikrijimit, drejt kreativitetit, eksakt. Mundohemi që të zhvillojmë këtë konkurs dhe këtë vit ne kemi qenë në Kruj, kemi qenë pak në Veri, jemi larguar nga Tirana, sepse Tirana, të rinjtë e Tiranës kanë më tepër për mundësi, mjafton të largohesh pak nga Tirana, ju do të shihni që është një realitet tjetër, komplet tjetër, në Kukës dhe në Fushkruj, pra kryesisht kapëm këto tre qytetet, për të cilat munduam që të rinjë gjimnazistë të promovonin punën e tyre, si do ishte për ta një filantrop. Ose çfarë do të thot filantropi, po ta demonstronin për mes punimeve të tyre, dhe ne japim çmime. Japim, dam tre çmime, akorduan tre. Është një stimul, për që e para rrit informimin se çfarë është ky aktivitet, dhe dyta angazhon të rinjt për të dhënë kontributin e tyre në këtë fushë. Po besoj për shembull edhe bashkëpunimi me organizatat civile duhet të jetë goxha i madh në këtë rast. Absolutisht, absolutisht. Tek të rinjt shumë. Duhet të pyesja pak me që folëm për të rinjt, po sigurisht ata që janë vërtet domethënës, janë bizneset apo individ me të ardhura shumë të mëdha, unë përmenda emra të cilët janë manjat që vinë nga bota e medias, nga bota e biznesit, etj. Etj. U bërë më shumë se një dekadë dhe tani në edicionin e tretë, unë doja të dija si ka qenë ecuria pikërisht me këta lloj individësh, pra me këto biznese, qasja e tyre, mbështetja, duke bërë një krahasim ndër vite, si jemi në këto momente në edicionin e tretë? Absolutisht. Ok, unë e thash pak me rastet, por ajo çfarë ne kemi parë është në qoftë se ti fiton besimin e këtyre bizneseve që puna je transparente me punën që bën dhe më e tep i tregon impaktin që kontributi tyre ka në komunitet, në shoqëri, sepse në çdo aktivitet mundohemi që të dokumentojmë impaktin, do me thënë jemi para ndërhyrjes dhe pas ndërhyrjes me iden për t'i treguar pikërisht individve dhe bizneseve që por edhe për t'i dhënë mirënjohje që fal kontributit tuaj dhe ajo çfarë kemi vënë re kanë nxitur konkurrencë midis bizneseve. Okej. Po, është pozitive. Është pozitive. Domethënë nëse ne mund të kemi pasur 4 biznese, tani kemi 50 biznese që na bashkohen tek radh dhurues. Domethënë që është diçka që sigurisht ka kohën e vet, ka dashur kohën e vet për të ardhur në këtë pjekuri. Por që ka arritur që të krijohet edhe një formë bashkëpunimit midis këtyre të cilët kanë mjete monetare, kanë mundësi financiare. Të ngrihet diçka me bazat forta në fund ditës që të vazhdojë për edicione e edicione me radhë. Absolutisht. A ka modele ndërkombëtare të të cilat ne jemi fokusuar në mënyrën se si e kemi ndërtuar pikërisht këtë formë filantropie në Shqipëri? Radhë dhurues ne kemi marrë modelin britanik, është The Funding Network, që është një model i cili është përhapur në gati 30 shtete të Evropës. Dhe ne kemi replikuar këtë duke përshtatur edhe me kontekstin lokal, se sigurisht konteksti lokal merr shumë vëmendje të ne nuk kemi të njëjtën situatë ekonomike, sociale, politike me Britaninë e Madhe, por jemi munduar që të përshtasim të paktën këtë lloj forme me kontekstin për të ardhur kryesisht në ndihmë atyre organizatave të cilat veprojnë në komunitetet rurale, që e kanë shumë të vështirë për të gjetur mjete monetare, për të gjetur ndërhyrje mbështetje. Është ajo që tha pak më parë Nini, pra janë këto organizatat e shoqërisë civile që janë të fokusuara kryesisht në probleme dhe në temat ndryshme të shoqërisë shqiptare që
Po sa e vështirë është të zgjidhësh një temë nga viti në vit në një vend ku problemet janë 1001, se tani është shumë e vështirë. Ne e dimë shumë e vështirë, ne jetojmë në nevojë të kësaj shoqërie. Megjithatë, unë mund të them vetëm diçka. Kur janë nisma, domethënë, përfituesit më të mëdhenj janë fëmijët dhe të rinjtë. Ajo çfarë janë dy kategori përfituesish, të cilët në momentin e parë që bizneset apo individët shohin një nisëp të tillë që ka nevojë për ndërhyrje, janë më të prirur për të kontribuar. Domethënë është një kategori e cila mbledh pranë shumë individë dhe biznese në këtë aspekt. Vetëm që të shtoj diçka, vetëm diçka të fundit fare. Kemi kohë për pyetje. Vetëm diçka të fundit fare dhe pikërisht dua ndalen pak te kjo pjesa që po të largohesh pa nga Tirana, të rinj të cilët në qytete që nuk është Tirana, cilët janë në zona rurale, qoftë edhe shumë pranë afër Tiranës, kanë probleme nga më bazikat. Do të thënë ne këtu flasim edhe bëjmë emisione sa të duash bullizimi, integrimi, ndërkohë që flasim për vende në të cilat mjetet për të punuar në shkollë nuk gjenden. Mjekësia nuk është aty ku duhet të jetë, transporti nuk është aty ku duhet të jetë. Dhe besoj që puna më e madhe nga njëherë bëhet me gjërat më të vogla në ide në këto raste. Eksakt, eksakt. Edhe për moshën e tretë, aktualisht po mbështetem pikërisht me Ratë Rrues, një iniciativë në Shkodër për të krijuar pashje kryesisht në sheshet e Shkodrës dhe më është si të kenë mundësi që të qëndrojnë sepse Shkodra ka vetëm dy pashje ku ka stola dhe disa të rinj donin që ta zgjeronin këtë veprimtari. Jo vetëm të shtrirë në dy parqe, po të jenë në lagje të ndryshme. Të shpërdarë në lagje të ndryshme, në pësirat vogle, ku mund të jepet një mundësi komunitetit pak më në moshë. A kemi emër arti që mund në e përmëndë ashtu? Që është pjesë e filantropisë. Emër arti? A një personaj të njërë, e kishë njërë të personajet publik? Ok, ne i kemi dhënë çmimin e filantropisë, Vëllezërve Keta, të cilët janë boksier, por që kanë bërë shumë kontribut për në zonën, po në anën e sportit. Në qytetin e Burelit, pasi kanë bërë fusha sportive, ndihmojnë kryesisht të rinjtë, të cilët kanë probleme shëndetësore, apo kanë probleme për të integruar, që duan të ndjekin një kurs sportiv, por nuk kanë mundësi. Ne kemi parë dhe jemi krenar për arritjet e tyre në sportin e boksit, por tani jemi dy fish krenar, duke parë që ata që kanë dhe djem të jashtëzakonshëm dhe që ndikojnë qytetin e tyre. Kishe një pyetje? Moshën e tretë. Okej, pra jemi... Besoj që e kemi konsumuar paka shumë gjithçka që java e filantropisë solli, duke dhënë një mesazh që njerëzit duhet të ndërgjegjësohen, kompanitë duhet të ndërgjegjësohen dhe ata që kanë një mundësi t'u japin dhe të tjerëve një mundësi. Ndihma nuk është vetëm monetare mbi të gjitha. Jo, ndihma nuk është. Kjo është kryesore se shumë njerëz tepen nga të bërit mirë sepse mund të ofrosh shumë. Unë kam të shumë dhe pik. Ore mund të ofrosh dhe thjesht qëndrimin tënd me dikë, me një të moshuar, të shkosh, të kujdesesh, ta vizitosh. Nuk është asnjë pak. Duke e përmbledhur, cilë mund të ishte misioni, pra njerëzit nëse duan të bëhen pjesë, si mund të... Edhe me pak kontribut, ndihmon shumë. Do me tha, nuk është e rëndësishme, si që tha, nini, të ketë kontribut financiar, po si është një fjale mirë, një angazhim, sa do i vogël, për dikë tjetër që ka nevojë për atë angazhim, do i është shumë. Do të thotë shumë. Fantastike. Mirë, unë të falenderoj shumë që ishe sot. Falenderoj, ju uroj punë të mbarë dhe shpresojmë pra që të rriten kompanitë dhe njerëzit që ndërgjegjësohen në këtë drejtim. Mirë, ne do të shkojmë tani në një hapësirë publicitare, do të rikthehemi për pjesën e tretë, do të flasim për muzikë, do të kemi një këngëtare shumë të talentuar në fakt që mendojmë të jetë ndoshta një ndër pretendentët e festivalit të fund vitit këtë herë. Pse jo? Duam të mendojmë të gjithë kështu. Rikthehemi pas pak.